Holy shit! Shrif që thot, ash renisi pal, thot. Ash karakteri jot i lindur në apsir. Ash djall. Hello! Mirë se vini të këtë video re. Sot kena me bo, në fakt kena me u taku me i rob që di shumë gjona. Di gjithë qka për ju, për mu, për gjithë. Jo, jo, nuk jena të dy plagat e lagjës që ju ruin për her nga balkoni, jo, po mira. Do pysh një vetën ju, mos është nëj agent sekret ma, nëj gjoha këtë ati unë. Jo, nuk është agent sekret. Ure, ka pilin kush me ndroj mu. Për gjithë rob në bot di gjithë qka, dhe më thënë, shumë i zgju. E ka i kjun 500 më nona. Sot do flasim me Gjindin. Që bujnë i më vlej. Kjo është Gjindi, pra. E di, jam youtuber i vetëm që se kam bo akoma një video me Akinatorin. Do marim shumë informacione nga Gjindi, të shovim a shi zgjut me vërtet. Dhe do mundohemi Gjindi disa karaktere, kur ndër këta do jetë edhe vllajim, pra do mundohemi gjej më rinisin aty brenda apo se gjeti atyre është kokë religjeni. Por çka që shef kshu kë mund? Por ndoku se kam kap 50,000 subscribers. My channel. Ui, pas kena. Por e bolti. Ui, pas kena kap 50,000 subscribers. Okej, okay, faleminderit gjithë që i kena kap 50,000 subscribers. Faleminderit gjithë, jeni më të mirët. Boni sa më shumë subscribers, sa do të thonë ju që jeni të rinj. Është vetëm fillimi i rrugtimit. Kena me bë me mira video akoma, kështu që Boni follow dhe Instagram e kam i minartel dhe dhe letë vazhdojmë me videon. Ok, këtu e jemi me Akinatorin, i thot për shëndeti, unë jam Akinator. Me ndo për i rob real ose jo, si për shumë si që është Goku, nuk është real. Edhe unë do mundohem të gjej, thot. Je i sigurt? Po sigur të kërkojmë shukrin, ne do e gjej këm? E gjeta! Brënda Akinatorit do kërkojmë Akinatorin, do më thënë si i bje. A e gjithë do t'ky vetën e vetë. I bje qa është kjo më plak? Objekt jo, karakter. Karakter ndoshta? Se dip se dreqin më është fiksu fjalla karakter dhe në vënd që ten personaj gjatë gjithë vides kam thënë karakter. A është karakter jot real? Jo. Është kokër pallë, bilet? A është karakteri jot Japanese? Nuk e di. Është karakteri jot gocë? Nuk duket si gocë se ka mustaqe? A lufton? Nuk e di, a lufton Gjindi. Ku di unë që mund të bëj Gjindi në kone vetë të lirë? Luaj Free Fire me vlej! A është nga Pinkovz? Qa është kjo? Missing a body part? Yes! Nuk ka fundin e Have a Son? Nuk e di në plak. Nuk e di a ke djalti. A është duke dal me një antar të Super Junior? Jo, a i ka mustache të falco, thot. Nuk e di a i ka mustache të falco. Më mirë për ja bëjmë no. A është i lidhur karakteri me Akinatorin? Nuk e di, qa është këta zik? Qa është kjo ka zik më nuna? League of Legends! Që nga një personasht të League of Legends? What the fuck a? Karakteri jo ta vjell më bath, jo. Oh shit. Qa është turban? Qa më? Si kapele grash. A më në quhet kjo kapele grash me më mjes? A është një nga ta fërmit e Akinatorit? Yes? Jo, o, prit se nga trum. Nga trumat aja fundi duhet të shtypësha yes, se pytja është kjo kryesori të Akinatorit dhe na doli djali i Akinatorit. Nuk e di se si dreshin doli djali i Akinatorit tu, po që... Okej, okay, tani do kërkojmë për Renisin. A ka karakteri jot kom? Ka të dyja shushur zotit? A ka flok Renisi? Ka flok Renisi? A është djali? Të besha ka, a është djali? A është real? A është real? A është youtuber? Okej, okay, po, a është youtuber? Jo, nuk i bën videot në anglisht, në vje shumë kesh nona. A është nga Vietnami? What the hell? Jo, asë nga Republika Čeke. A është indian, a është Renisi indian. Nga mund tjetë kjo tjall? A bën video në Minecraft? Jo. A është gamer? Vetëm unë kam lujt. A është i famshëm prej YouTube-it? Po. A është European? Po. A është nga Rumania? Jo. A është nga Balkani? Po. A është nga Serbia? Fuck no! Është bo Renisi baba e? A është? Karakteri jot baba thot. Jo mërës, jo më të shefut kjo. A është karakteri jot xenolinguist? E bona jo, a është nga Bulgaria? Jo. Qa tjetër? A është nga Bosnia? Jo më burzë i dhive racën. Shqipria led the world. A është... What the fuck? A është karakteri jot i lindur në apsir? Jo, e bona, okej. A është karakteri jot fat? A është karakteri jot i shnosh? Jo. Kjo së më gja farë zire nisi. Nisi me dherë se u trash kjo pala, u trash. A lëviz, a ecën karakteri jot me dy këmë. Si keni vure edhe ju, do më thënë nisi ecën, mirë që ecën me dy këmë, pa ecën edhe me dy duar. Pa qa thumë, burë, normali që ecën me dy këmë. A është mashku, po, a është repist. Sonte kej veri po.
ka flok. Ndjek sa po i thon ka vdek berberi, ky pyta ka flok. Normale që ka flok, ka sa dush më bur, tjep edhe ty. A e kontrolon ti karakterin tat? Jo, është vllaim, si do, është karakteri jot real. Normale që është youtuber, po e bëjmë no se kur e bëm youtuber nuk doli, nuk është më shumë se 35 vjeç. Po, më njef personalisht, më njef shumë mirë Bilez. Okej, okay, gjetim duket. Është karakteri jot në familjen tënde thë. Po, a luan karakteri jot Euro Truck Simulator? E kam pas dikur këtë lojë kur kam pas kompjuterin e shpifur dhe atje. Edhe imagjinoni dhe atje merrte me lek, po Renisi s'ka lyt një herë, kështu që no. Ash më i madh se ti. Do më thënë ash më i ri se ti. Yes. Holy shit. Shrif që thot. Ash Renisi pall thot. Po, se besha ka pyte, a keni prindër të një ti me Renisin. Normal. A jeton karakteri jot në Republikën Çeke. Po plak po ishe mirë dhe të prindrit më buna dole të. Jo. Shif. Në fillim pyti ash karakteri jot real. I thash po. Pyetja e cën me kontë tia? Po! A e kontrolon ti? Jo, i thash, do më thënë se është robot. Tani pyetja është i përbër karakteri jot nga mishi dhe gjaku. Jo mërbur, është zombi mërbur, qa thuti? A është karakteri jot duke të parë ty? Jo më plak, Renisi, son dhomë ti më më borë. Ka telefon karakteri jot, i dhiu ratë në plak, sa gjatë jetë i ra. A bje karakteri jot në gjumë të thellë? Se qa mi ka këto pyetje nuk e di. Ka! Nuk ka vla binjak ose modër binjake. A mund të shifet në televizor? Jo. Hera e tretë që mpyta a është përbër nga mishi dhe gjaku. Yes, mor, bur, yes. A është karakteri jot duke përdur Akinatorin tani? Jo. Your brother. E gjithë Renisin, më në fund. E gjithë Renisin, bravo mërba, bravo. Tani do gjim Mr. Beastin, është youtuberi që kote funit kam pa më shumë. Ja, dhe, letë vazhdojnë do të. Am njef mu Mr. Beasti, a është real? Po, nuk e di është me real me dritin, po që real është. A është youtuber? Po. A bën video në anglisht? Po. A bën video me Minecraft? Po. A është i martuar? Nuk e di. A është i lidhur me ngjyrën e shkiljes? Mduket se këtu e ka për gjellin, por jo. Lose brain cells. A ka humur karakteri jot? Që liza nga trurit. Ka flok blu. Jo më burë, që thuti? A member of Beast. Yes, është pjesë e Beast. A është nerd? Kush është nerd nga pjesëtara të Mr. Beastit? A ka dhën shtëpi giveaway? A ka dhën shtëpi thot? A ka dhën shtëpi? Kush ka dhën shtëpi Mr. Beastit? Po, e gjeti. A jeto mami në Angli thot? Nuk e di ku jeto mami Mr. Beastit, po e bëjmë. E gjeti. E gjeti. Bravo Akinator, je kokër palle. Tani do shohim a do na gjej mua, domethënë si youtuber, a do më gjej Akinatorin. 50,000 subscribers, ndoshta Akinatorin na gjen. A është bërë i famshëm duke luajt DayZ? Çfarë kem bën? A e di karakteri jot emrin tat? Po. A është goc? Jo. A luan rolin e një detektivi të famshëm? A bën video në YouTube? Po. A përdor ashtu gjona magjike për të luftu? Jo. Kur jam bëu kështu? A është nga Republika Çeke? Jo, se na çave kokën nga Rumania. Jo. A bën video në anglisht? Jo. A është nga Ballkani? Po. A është nga Bullgaria? Jo. A luan në Roblox? Probably. Deri diku kena luajt një 2 3 4 5 herë. A është grek? Jo. Sigur ma qi fam shumë pra, do e provojmë masi të vim më shumë subscribers sa prap. Nëse doni mos i ka video, bëni sa më shumë subscribe, sa më shumë like edhe shihemi në videon tjetër.